Në kohën e Musa alayhis salam ka ndodhur një rast që një grua më thon ka bë zina. Edhe ka shku te Musa alayhis salam dhe i tha: "Ja Musa, po thot kum bë një vepër të keq shumë. Po jam pendu te Zoti. Çka ke bë?" Po thot kum bë zina. Edhe tha: "Po, amoralitet." Edhe tha i fëmia kur ka lind e kum vrap, kum mbyt. O, tha ke bën shumë vepër të keq, domethënë, tepër vepër e keq. Tha largohu prej këtuajt. U largua e grua, tu kajt, ka bë teube, pendime, këtëm, për para, edhe jarë shumë rëndë. Pas një kohë, erë Gjibril a.s. dhe i thotë Musa a.s. thira atë grunë, ki selam për Allahu Gjeshanu, që ja ka falë Allahu Gjeshanu asaj, edhe ta di që ka dhe njerëz më të këqi, sa e gruja. E veti Musa a.s. cito është njerë më keqë, për thotë ajë që e din namazin, që e din, po me vetë dëshirë, me vetë dije, e le namazin nuk e falë. Po, duhet mi alon, do më thonat, derën e hapur me së robit dhe Allahu Gjeshanu vë gjellë gjelalu, mësë mi andarë.